Avni Rustemi, patriot i madh demokrat revolucionar. Tek Avniu gërshetohen në mënyrë të përsosur cilësitë të shumta dhe të vyra, guximi luftëtarit të pushkës dhe qartësia e njeriu të penës, energjia e të riut dhe pjekuria e plakut, fantazia e ëndrimtarit dhe prakticiteti i atij që e njeh fort bukurjetën dhe hallet e bashkëkozve. Ne dëshmë Avniun edhe në teatrin ton. Është e vështirë, natyrisht e vështirë, por teatri mund ta përjetojë këtë ngjarje. Vendet e veprimit gjenden në dhjetra e dhjetra fotografi. Rrethanat ndërtohen në shumë e shumë libra, teksti dramës ka kujtime të botuara për të. Në dokumentat arkivale gjen copra të tëra nga dialogu original i gjyqit. Ja, kjo është pjesa që do të shfaqet sot. Drama u ndërtua duke shfrytëzuar fakte dhe dokumenta historike të kësaj ngjarje tronditëse të vitit 1920. Shqit nuk nisën pa ardhur a jeti për tjel. Ja, ja, po vi zonja vit, po vi. Unë në gjitha për tjetër gjithë zoti doktor do të më ndroj kolare. Ja, edhe kjo nuk më përqen. Erdi, erdi, ja, 2 minuta. Po lere o zoti doktor, po ripa të. Po unë s'kam vën kur kolare. Po as jem ardhur në herë më parë. Hikje se do t'gjë një tjetër, haj. Ta shtë nga pytin. Kush i ka shpikur të kolares pas ka bërgje. Nesë do t'a heq prapu. Hajde se pje pamje të rëndë, pa do të bëjmë edhe fotografi me nusën e. Mos po ja prish doktorit. Ndroje që ndroje. Unë edhe që ti lutesha të marrë me vetëm në darkë, dhe zotin Avni kurse i... Avniu nuk mund të vi, po përgatitet për uvë. Ne i sërë hypën vaporit. E pra, po na ikën. Kurse unë kujtoj se të shkonin në Vlorë bashkë. O, rrëta! Do të qeshi me mua kur shoj me kolare tjetër. Po vi me babaj. Po të presi më birin, pa jes, zoti Haqi e vona dhe unë, e gjithë. Kjo të shkon më mirë nga të gjithë. Faleminderit zoti Vasil, po kot po vihesh në sikletë. Kjo po më pëlqen zoti doktor. E po nuk të kemi dhëndër do si do. Ku ma gjen një dhëndër që 2 ditë pas dasmës niset me pushkën supit për në Vlorë bashkë me vullnetarët e tjerë. Kjo gravat i ka hije djalit një patrioti që ka qenë delegat në Gjushin. Apo jo, zoti Haqi? Të lumë të goja, zoti Vasilje, dhe në gëzime të uja. Faleminderit. Ha, si të duket? Nuk më shëngon më. Më falin që mbajta gjatë.
e t'na vinusja me këmë të mba. Të lumë të goja. Ha, të lumë të goja. Zoti Vasil, ju presë? Pa tjetër, në të rëzhgohet. Të lumë të goja. Nusja me këmë të mbare, veç gëzime të anje të tje. Të lumë të goja, zonjë, të lumë të goja. Më përqenë ku shohë gëzime në sytë të djojit haqji. Vërtet, që kur i dojgjën shtupi nuk i ka qeshën buza. Ama dasme nuk e la. Si për i natë të kriminelve të sa pashës. Si kur u thotë, ju më dojgjën shtupin, po unë do të hedhë valë e do të amartoj djali. Sa të ndërsen që nga Parisi, ata dëftejnë dhe më të këtu. Kanë filluar televizin për sërinë, thamë Ramon Mjohë. Patik. Qim kam dy fshatarë? Amba është, doktor Vasili. Mirë se ju gjejmë. Mirë se urdhërot. Zoti doktorë, nuk po na njëmë duket. Po, turp është mërë dhjem, po... Po jemi dhjem dhe i drizim nga kanina. Po. Si. Po si e kam i drizim? Falem derit. Mbahet. Mirë. Mbahet e bën shumë të falja. Vito, dhjem t'i kemi nga vlora jonë. Mironi nga armët dhe ullën. Erdëm të shohim. Pa po na thanë se këtu do t'pjekim e dhavë një rustemit. Një rrugët dhe punë. Batë mirë t'i erdhët se nesër nuk do t'a gjeni. Esh bërgati për ullë. Vërtet? Po ku do t'shkoj? Po nuk e di, mbërëm pa pritu tha se do t'nisej. Po i urdroni, urdroni. Hajtë, urdroni. Urdroni. Ha, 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 Po zjedhe vlora, zoti Vasil. Për flamur po zjedhe. Janë ngritur në kam fshatra. Këtë të zënë ngojë më parë. Kuqina, tërbaqina, bratajna, trajgjasina. Apo ramicin, apo vranishtin. A që se më bëjnë kamët. Veç më gëzohë zemra më rëndjem. Pa e mi tregoni të gjitha njëre për një. Po pse juve këtu nuk ju paska lafosur, zoti avni? Po je pa me sytë e ti se si lëvon të ati. Po më lafosi birë si jo, po nuk ngopen. Këtu atë ti që bëdë, qëto ore, qëto minut. U gjendëm një dit në një mbledhje me Halim Xhelo Tërbaçin me Saplin. Të folur, nene, të po, folur. Po ku dëftohet do të mërë, zoti Vasil, ne ja. A, goja, por kemi mbetur. Po, le më do të flasur. E kemi vendosur shqiptarishtën në Kongres të Lushnjës, që ti përzëm italian nga Vlora dhe sërbë nga Veriu, e të themi atyre zotrime në Paris. Ja, zotë të vëndit, jemi vetë. Hamë roftë. Themi... Si e thamë... Letja hedhim themelet Shqipërista me gjak, se gjaku zëvënde që likut në lirin e konë. Aty plasi kënë nga pasta. Po, pritohon. E o ngrita dhe qasë, zoti Vasil, një buri hinjut, e një gjatë. Nga Drashovica ishte. Nga Drashovica ishte. E ja krisi. Vlora është e Shqipërista. Është e jona dhe e duo. E kërkojmë, orë e kërkojmë, e kërkojmë, e dojë marrë. Masovë, flatë në mërë dhjemë, masovë. Po, italianët. La vizin si minë, zoti Vasil, ku me shtëpia zjarë. Dhe janë të fortë, qenët, por janë të fortë. Kanë aeroplanë, kanë topa e dy feqe plotë. Doktor, kështu me këtë zjarë që nga përvëllon këtu, me ata i mbytin. I mbytin me hanxarë dhe me sfurqin, pra flamurte. Urdhëroni e mishë të në këne ardhë. Me gëzimet ju njëmë. Për lirin e Vlorës e të Shqipëris. Rof Shqipëria! Të lumë të goja! Të lumë të goja! Dito po, nuk i bërë një zë avniut? E lajmërova, tani do të vi. Ishte zhjurë. Nuk është tirë fare në shtratë. Se që ka një halë dhe matha ideali? Nuk ju thëse ku do të shkojnë? Nuk në sjaroj. He për he do të hedhë detin. Po, me sa duket, nuk do të qëndrojnë Itali. Po ju këtu në Tiranë, që e mirë u sotin? Po ata të parët tanë të Komitetit të Mbrojtjes Kombëtare, erdhën të apliqërojnë me qeverin punë në sulmi mbi Vlorë e mbi Tepelen. Erdhëm dhe do t'iki me ta. Na duhen armë, zoti Vasil. Jemi shumë duar, për pak dy fegje. Nuk e armatosim do si duhet vullnetar që në vi nga tërë Shqipëria, morë po nga Korçaje, Kolonja, Dibra, nga Skraparje. Edhe këtu për ditë po shkrua vullnetar. Për ditë? Ja, po, ja kemi një djallë fesh martohet sot, edhe i e shkrua. Ja të i ti ka qenë delegat në Lushnjë. I ziu plak që ka hequr, ka qërë ka ndashur të avrasin njerëzit e satit. Para dy muaj që dojgjën edhe shtëpinë. Me qinate kanë me tata qënën. Plaku ka qenë një nga ta që kundërshtoj me forcë këthimin e satit në kryetë Shqipërisë. Edhe ata e kanë halë në sytë. Po të një gjbëjnë? Presin si gjarë për në në gjethe. Po u bërë shenjë e satit, dalin dhe kafshojnë. Dhe nuk janë pak. Ta një që do të vizë me Vlorë, është për to pas Afrikën. Pa filluar dasma e Vlorës, do të kërcasën dhe këtu.
Kolonel Barjavzuri është ngarkuar i tuaj një duman të fortë, morën do të dërmoj. Kështu që edhe Vlora do t'i ketë shpat më të sigurta. Po mirë, atje në Paris ç'bën ai kriminal? Jep e merr me fuqinë e mëdha. Më bani mua zot të Shqipëri thot pa shqiptar di majon zap. Ja këto bën në Paris. Paris, Londra, Berlini. Një e dy po na del Paris. Po nuk bie dot një rrofe për ta ti mund mes të Parisit. O po në djallë të veje sa të pa shtoptani. Më ndihën hapa dhe avniu. Të kërkuën e të gjithëm prapa avniu së temi. Gjamo më laj, jemo, gjamo më laj, gjamo më laj. Zoti Avni. Zoti Vasil, gjavo i drizën e kam i për kokë. Para flamur Avni, në fakt të vete pas atyre të komitetit të mbrojtjes. E mendoha që ti e këtu nuk më duk rruga fara. Sa e keshë mësojnës në vlorë, Zoti Vasil, jeshë mirë. Po kur iku në Itali, më mërë të malë. Zi, prisja pushinë. A që si dele sapi gjapë, Zoti Avni, pa tje ku mëson. Mu bërë në Italia, ty do të viti. Të të përre gjapë? Ndo njëherë, më pritë. Zdihë, në pasë bëhe me para. Po nuk do bëhesh dot. Po nuk do t'i dot, atë. Pa pristi. Nuk më përqenjë këto pushme. Edhe këtu pas ka të razira? Të vuaj s'ka, po armiq ka plot edhe këtu. Nuk di, po më dukën si dy fejgjet pa vesë. E zezo! Kanë qëlluar të ndry, dhe kush tjetër ato? Ashtë të qëmë shumë rrëmë. Qonin, që e qëmë, qonin në nësë. Mësë është rrëmë. Mësë në qonin të të në tasë, mësë do të kohë. Ashtë rrëmë të mërë. Po vjen, ja, po vjen, zotë jo haqit. Që thotë doktori? Asgjë, tha që të mos e bezis njeri. Ka dhe drejtë, sa të drejtë. Shkretëm, dhe shme zuri plumbi mua e kjitë, a më në më i zajnë qonin. Pushon ju, gra! Pushon ju, thash! Nuk duha të qara këto. Ede, mos ma prish një gëzimin e pasës. Nuk është të rënd, nuk është të rënd, nuk ka gjë, jo. A te ka marrë plumbi në mes të shpatullave, dirë, nënës. Zoti Avni, nuk ju pash. E janë i tullemi. Doktori ju një ka duhet, Flori. Po si ndodhi? Dullëm në fund të rrugës si për cilëshim. Po? Krushqit vazhdo në rrugën. Dhe po këtheshim. Na qëllun qunin. E kush ishin atë poshtër? Nuk i pash për ajo djetë. E kemi nisur këtë valën. Ndoqin këta djemë talë e ozun të gjitha shtigjet. Ishin dy vetë. Dy vetë pash dhe unë. Po kjo qëtësi nuk më përqenë. Mos u ikim. Nuk kanë nga dalin, mos u bëni ishme rakë. A janë shumë të anët? Po, një 20 veta. Shkodhe t'i odhe. Nisur. Të timi luftëtar nga Vlora. Falinderit, vla. Të të themë, more vla, gji. Të më thuash, të më trahkohet djali. Të na trahkohet. Kërkoj nënën, të futet nëna. Bayram,
ju krushqit, pse u kthyt? Morëm vesh lajmin dhe u kthym. Nuk na bëjnë kamën, zotë ja qi. E si bëram? Unë du nusën e djallit këtu. Djallin tim, pas dy ditësh do t'a dërgoj me shokët në Vlorë. Ne për atë kemi ardhur, baba Trim. Faleminderit, faleminderit. Këtë gjakin bire kishtë aksur për atje tek ju. Po me gjitha të kemi gjak plot. E kemi derdhur dhe të ta derdhim sa herë të duhet. Se vimin, o baba me zemër të madhe, po them se kjo gjëmë më ka goditur mua, pa ajsa dhe ty. Qëndro malë, si qëndrojnë burat. Alim deri të avni. Edhe këtë gjak, na e ke borç ti e satë pashtop tani. Po, po, aji! Qoni, të posë djalin tim, vëndrin e papës. Ishim një luftëtar të mirë. Në i vëran që prapa, ku rizit në i vëran. Dhe ron një kriminel. Një faqezi. Një lugat. Një kuqedër. Ron një njeri që më më zëston i siel vetëm prapsira. I siel të liga nuk e leqe të marri fry. Të ngrej kokë. Vërë një gjëmbi i dhu. Avni, avni vla. Qetëso. Ti nuk do të qëndrosh më këtu. Vëndin e ke në Vlorë, do të shkoj bashkë. Jo, Gjafa, jo zvidot. Ka ditë që pregatitëm për rrugë të largët. Shumë të largët. Mora, po ku do të shkosh ti? Në Paris. Në Paris? Me shok patriotë. Me ata njërës që nuk i zëgjumi për halët që ka sot toka arbërore. Dhe kemi plesuar se bashkë me të tjera duhet të godasim ashtë për trahtim. Në Paris e sa të optani po shkatron gjithë shkat të mirë që kemi bërë për këtë të shumë vuajtër në Shqipëri. Po nisëm për në Paris. Parisi kishë më shumë se një vit që mbante mysafir kryetarët e fuqive të mëdha. Interesat e Shqipërisë në konferencë. Përpiqej të mbronte delegacioni qeverisë që formoi Kongresi i Lushnjës. Esat Pasha ngatronte gurët, duke u paraqitur edhe ai si kryetari një qeverie të dytë shqiptare, qeveri që e kishte formuar vetë dhe që s'përfaqësonte asnjëri. Me njerëzit e tij, me larot që e pasonin, kishte zënë vend në hotelin luksos Continental, rruga Castiglione. Ngjarjet në Vlorë, zoti Pal, nisën si me shaka dhe urdhron. Dhja e fortifikuar italiane në kodrat e Vlorës, u thye. Presim gazetat e mbrëmjes. Ka kohë që e sa të beu nuk e kam parë kaq të merakosur. Shko se po të rrët. Salut, mon cher minister. Mademoiselle Elise. Keni ardhur në një moment jo shumë apropo, jo shumë të përshtatshëm, mademoiselle. Çka ndodhur? Ku është generalin? Salut, monsieur Gjergj.
Duhet të dërgojmë në postë të telegram. Përse nuk vinë informacionet e njerëzve tan nga Shqipëria. Pastaj me porositit mos e shqetësojmë derisa të vijë zoti Trifunovic. Senjori Kapileris, do t'i thënë. E mrekullueshme, mademoiselle. Po fustani zoti Gjergj? Shumë mirë, shumë mirë. Çfarë shtypi do t'i bëjmë generalit tim? Jeni një mrekulli e vërtet, mademoiselle Elise. Jeni një perlë verbonjse. Jeni hijeshia vet, mademoiselle Elise. Nuk gjendam të krahasohet me ju. Atëherë do shohim çfarë shtypi do t'i bëjë generalit tim. Veç ju e dëgjuat, mademoiselle. Zoti Esa të shteprizën. Janë disa ngjarje që generali im është mjeshtër i dredhive. Mos më ka përgatitur edhe mua ndonjë të tillë. Un kam luhat jetë hom. Shtoni ashtu zonju, shtoni ashtu. Apo mos ka ardhur ndonjë ti nga Stambolli dhe ndodhet bashkë me të në kabinet. Asnjëra, as tjetra. Konferenca e paqes. Asnjë konflikt, atëherë drejt në kabinet. Matmazet. Mos e vraj mendjen Gjergj. Eliza qëndron për mbi konferencën e paqes. Ja ku po ju a them unë që sot ai nuk ja ka qefin. Duke shi nuk e njeh mirë të zot. Po pa shiko? Ky është një rast i rrallë pra. Vafshi në djell me gjithë politikën tuaj të brëndshme dhe të jashtme. Në hol pret zoti Kazarini, kërkon një takim të për të ngushëm me zotin Esat. Ky telegram të dërgohet në postë. Thuaj italianit pres, do ta njoftojmë. Hëpal. Posojnë edhe këtë telegram. Si urdhon. Çka ndodhë? Zoti Kazarini kërkon një takim urgent. Thuaj të ngjitet, le të vi. Pas pak këtu do të kemi zotin Trifunovic. E di. Po nuk i shmangemi do. Vlora i ka vënë në lëvizje të gjithë. Italiani do të kërkoj që edhe ne me forcat tona të godasim rebelët. Kështu ata do të shpëtojnë nga dara që i kanë bërthyrë në Vlorë. Dhe ti thua se serbët do të ne aprovojnë këta? Tani po. Italia me Jugoslovinë janë zënë grindur për një qytet, për një mal, për një ishull dhe kanë dashur t'ja paksojnë në rrëskun njëri tjetrit. Tani ndryshojnë punët. Vlora duhet mbetet e italianëve. Këtë tani e duan edhe serbët. Se po u dëbuan italianët nga Vlora, detyrimisht do të bëhen edhe serbët nga zonat shqiptare të pushtuara. Vetëm në gjendjen e tanishme ata përkrahin njëri tjetrin. Vetëm në gjendjen e tanishme edhe ne do të kemi përkrahje më të madhe prej tyre. Por a Vlora, çdo gjë për ne nis nga e para. Jetë qënësh. Maskaralëk. As kujt nuk i dhim se të me esat për shtotani. U bën punën e duan. Su bën punën e lënë në baltë. Maskaralëk. Urdroni, zoti Kazarini. Si janë punët në Vlorë? Kemi dënë. Kemi shumë dëmë. Rebelët kanë thyrë vijën tonë të fortifikuar. Kanë dalë me parullën Vlora jonë. Vlora jonë? Vlore tyre? Pis, milet. Po me se do të marim Vlorën e tyre, me morra? Me morra, pa morra, të duhem Vlorën. E i pia qëntimi juaj atje në Vlorën, kotë që i mbanë spaletat e generalit. Ata duhen qyteti. Ju vishuan i fshatrave me topa. Ti shosh pas taj fshatarët kur të marin aratin drejt shtëpive tyre, o bobo nëna, o bobo djali. Se shqiptarët, zoti Kazarini, janë shumë të prekshëm në sferën e familjes. Ja transmetoni nga unë këtë idea ti, generali tuaj. Kaq, kaq mund të ndihmoj për Vlorën? Është pak, sinjor të tënë. Është shumë pak. Që bëjnë të forcat që kini ju këtu në Shqipërinë e mesme? Presin, presin ditën. Po dita ka ardhë. Për fjalë të nderit ka ardhë. Ata i kanë zënë duart me ne. Duan Vlorë. Ju fare mirë mund të zini Tiranë. Nuk thua keq. Kështu u paksohet edhe juve çavale luftës aty në Vlorë. Do të mendojmë, zoti Kazarini. E sa të beu, tha qartë. Ikni apo mbeteni në Vlorë,
Kjo është puna juaj. Për ne është një lloj. Ne jemi indiferent. Interesat tuaja ne i dimë shumë mirë, sinjore Sati. Ne të shpartalluar rebelët, ne u premtojmë se gjithë vendi do të mbetet në duart e Sat Pashtoptanit. A e dini çfarë? Unë ngopa me fjalë. Po. Unë ngopa me fjalë. Kam një vit e gjysmë këtu në Paris. Unë ngopa me fjalë. Arriti zoti Trifunovic. Zoti Trifunovic? Po, takimi me ju ishte i paparashikuar. Zotin Trifunovic e prist. Lutuni të presi. Nuk e shikoni këtu kemi zotin Kazarini? Po, ju lutem, thirrini vi. Le ta gjykoj ai. Thirrini. Shpresonja se do të më kuptonit me njerë, zotë jesat. Ju kuptoj, zoti Kazarini, ju kuptoj. Ora to forca që kam unë i ruaj për nevojat e mija. Ju kujtoni që do të kem të letë me popullin, e? E more, zoti Kazarini, peripecit e mija me Shqipërinë. Gëzojmë që isha këtu, zoti Kazarini. Italianët duhet ndimuar, zoti jesat. Po, abitani. Nuk është e vështirë të kuptoj se ç'është biseduar këtu deri tani. E po, aq më mirë. Urdhoni. Ju jepni vetëm pëlqimin. Ju ecni kaluar. Kurse shkelmat duhet i ham ne. Atëre flak për flak. Më plotësoni kërkesën e vjetër. Më vini nën komandë 10,000 trupa nga tuajët, atëre jam gati ta lë Parizin që sonte. Do të nisë marshimin tim nga veri ju, në jug të Shqipërisë. Atere, tare sapet, mbete në vend. Kujtoni se konferenzat në lejojte? E gënjejmë do të konferenzën. Nuk ka gjë më të lehtë se të gënjesh atë që ka qejf të gënjehem. Qështë? Qa bërë më sila i telegram? Forcat tona në Shqipërinë e mesme janë zgjësuar nga Bajram Cua. Qëfar? Të gjithë në litar, të gjithë ato koka që janë ngritur kundër meje do t'i presë sa të kthehen. Osman Bali, Osman Bali, të hëngë shagur mazin që nuk umbajt e dot, të buri për para Bajram Curi dhe të zurisim imore, Zuzan! Shkëllqesi. Tani nuk jam as shkëllqesi, dhe as pasha. Por një qëllavec që rritu me skolturqe. Ku nuk kam asu shtar, por kolturqe, kolturqe. Ja, zëtri. Tani e sat pashtoptani, për ju nuk ka as një vlerë. Ska rrugë tjetër. Trupa do t'ja japim dhe Esat Pasha le ta filloj marshimin e ti. Sa më parë, zotri. Koha nuk pret. Arrivederci. Arrivederci. Arrivederci.
Ka ardhur një shqiptar dhe don t'ju takoj. Kush është ky shqiptar? Thot se jeni takuar në një ekspozit. I thuaj se jam i zënë. Po është këtu në korridor. Ashtu? Po. I thuaj të ngjitet, le të vijë. Zoti Gjergji. Mirëmbrëma, zoti Rustemi. E lam të takoheshim, por nuk munda të vi dot. Njerisht jam te për i zën. Më fali, mendova se mos ishit i smur dhe unë gjitha deri këtu. Jo, jo, vetëm i zën. Atëherë edhe unë s'po ju angazhojmë. Do ju takojmë ndonjë ditë tjetër. Megjithqe, shqetësimet e Sadbeut janë të mëdha. Kuptoj. Për cilë, zotrin. Ja, më kërkojnë. Mirupafshim. Mirupafshim, zoti Esat. Kush jeni ju? Jam shqiptar. Keni ndonjë porosi për mua? Po. Nga populli shqiptar. Muajt kalonin, shqetësimi rritej. Flitej se drejtësia franceze po përgatiste për Avni Rustemin një dënim të rëndë. Për ta nxjerrë të padëmtuar nga dhëmbët e drejtësisë bërgjeze, patriotët tanë në Paris angazhuan avokatin e shquar Anatol de Monzi, njëri me pikpamje përparimtare, i cili e ndërtoi mbrojtjen duke u mbështetur në taktikën e zgjuar të Avniut. Pra, takimi me Satin do të quhej si një takim i rastit, ndërsa vdekja plotësisht e merituar për tradhtarin. Demaskimi e Satit dhe mbrojtje e vetvetes. Ky ishte refreni që do të përsëritej shpesh në gjyq. Më në fund,
U qelë gjyqi shumë pritur nga gjithë opinioni kombëtar dhe ndërkombëtar. Nga sa thamë del qartë, se Rustemi e ka paramenduar krimin e ti. I shtyrë nga në një parti politike, apo nga në një urrejtje e thellë personale, të dhënat dhe faktet nuk në lejojnë ti përgjigjemi qartë kësaj pyetje. I lartë përmëndur i akuzohet, se më 13 qëshor ka General Esat Pash Toptanin, kryetarin e qeverisë shqiptare, e ka vrarë me paramendim, dhe këtë krime përfshirë nenet 295, 296 dhe 302 të kodit penal frances, si pas të cilve i pandehuri dënohet me vdekje. Pandehur, emri. Avni. Mbi emri. Rustemi. Datlindi. 22 shtator, 1895. Vendlindi. Libohov, Shqipri. Profesion. Mësus. Komësia. Shqiptar. Nëm shtetësia. Shqiptar. I pandehuri Avni Rustemi. E pranon një akuzën? Pjesërisht. Po ju them që në fillim se nuk kam një urim mbi historinë e Shqipërisë. Ju jeni një pandehur dhe unë do të lotfoni çdo gjë që do ta gjykoni të dobishme për mbrojtjen tuaj. E pranoni që keni vrarë Esat Pashën? E pranoj. E pranoni që keni vrarë me paramendim? Këtë nuk do ta pranoj. Shpjegoni shkaqet që ushtynë tavrisnit. Personalisht, nuk kam vuajtur kur nga veprimet e Esat Pashës. Ai nuk më ka kërcënuar, vrar apo burgosur ndonjë nga pjestaret e familjes. Ai nuk i ka marrë asnjë lloj pasurie familjes sime. Por, Shqipëria, zoti kryetar, ka vuajtur shumë nga ky tradhtar i ndyrë. Dhe në këtë pikë vështrim, unë e urrej. Familja ime e urren, të gjithë shqiptarët e urren. E vrava në emër të gjithë shqiptarëve, bëra detyrën e patriotit. Çan kesa keni kundër ti? Me tri fjalë përmblidhet vepra e tij. Përçarje, tradhoti, shitje. Shitje e interesave të dheut në favorin e ti personal dhe të fuqive të huaja që kanë synime grabitjare për teritorin e Shqipërisë. Konkretisht, i pandehur. Ka luftuar bashkimin kombëtar, duke dashur që të krijojë përshtypjen se ne Shqiptarët nuk jemi të zotë për vetë qeverisi. Si rezultati kësaj, fuqitë mëdha dërguan në Shqipëri një princ të huaj, i cili për shpërblim e zgjodhi Esat Pashën ministër lufte. Të gjithë dhe u hyntën e punë këj faqezi. Vetë të madheu të ti, ja kishte me të pabesë. Protestoj, zoti kryetar. Protestoj që të pandehurit i jepet mundësia të nxi figurën e Esat Pash Toptanit. Figurën e ti e Esat Pasha e ka nxirë vetë. Unë i japë mundësi gjyqit të shohë. Qëtësi, ne sot zhvillojmë gjyqin tuaj, i pandehur. Gabojeni, zoti prokuror. Do të kuptoni edhe vetë, se ky ka përqen gjyqi i Esat Pash Toptanit. Edhe kam besim se zotri gjyqtar do të binden se ai e meriton dënimin e vdekje që populli ynë ja ka dhënë dhe dora ime e ekzekutoj. Qetësi, qetësi. I pandehur, ndaloheni të bëni debat. Dënimin që i ka dhënë populli e dëgjuar. Kjo dëshmon qartë se krimi është kryer me paramendim. Përgjigjuni. Mbetem i patundur në ato që kam thënë edhe në hetësi. Nuk e kam vrarë me paramendim. Cili pra është qëllimi i ardhjes tuaj në Paris? Për të ndjekur një kurs pedagogjie dhe për të perfeksionuar frëngjishtën. Ju në Paris keni arritur ditën e fundit të majit.
kur të gjitha kurset janë mbyllur. Në Paris ka kurse private në çdo stin të vitit. Ju në vendin tuaj keni ushtruar profesionin e mësuesit. Përse gjithë ky zëll i tepër për të mësuar akoma pedagogji? Ju me zoti kryetar deklaruat se nuk e njihnit historinë e Shqipërisë. Atëherë më lejonit ju them se sikur ta njihnit, do të bindeshit se populli ynë ka një etje shumë të madhe për dituri dhe shkencë. Ka një këmbgulje të pashoqe për të mbushur boshllëqet që na ka shkaktuar pushtimi otoman dhe pushtimet e fuqive të Evropës të cilave u shërbente ai që vrava unë. Sa të surkëshit në përshkolla, do të bënit më mirë të angazhoheshit me atë që ju shqetëson më shumë, si shtatë, në sigurimin e pavarësisë. Dituria dhe shkenca e përparuar për një popull janë edhe ato armë të pavarësisë. Qëllimi juaj i dytë është perfeksionimi i gjuhës. Por ju e flisni shumë bukur gjuhën tonë franceze, i pandehur. Pile ju përgëzoj. Si mund të na e shpjegoni këtë? Pata kohë ta mësoja në burgun tuaj, zotëri. Burgu është një vend pak i vështirë. E pranoj. Keni thënë se keni qenë Itali. Që atje jeni hedhur deri në Shqipëri dhe më pas erdhët në Francë ku bëtë vrasje. Po, zoti kryetar. Në Shqipëri jeni takuar me bashkëdhetar. Natyrisht. Që mendime kishin ata për shkëlqesinë e tij? Unë s'kam miq dhe shok që të kenë simpati për tradhtim. Do më thënë e urenin si ju? Pa dyshim që e urenin. A nuk keni marrë nga ta ndojnë porosi për ta vrarë sa të pashë? Asë njëri nuk më ka ngarkuar me një porosi të tilë. Unë atë e kam vrarë rastësisht. Këtë do ta shohim. Në Paris ju zgjodhë hotel Tyleri, që ndodhet fare pranë hotelit Kontinental ku banonte sa toptani. Në Paris unë vija për herë të parë, edhe nuk e dija se ku binte Kontinentali. E ca më pak se ku banonte ai. Në Paris jeni takuar me bashkëdhetar? Po. Në fillim fare, jam takuar me disa antarë të delegacionit shqiptar këtu në konferencën e paqes. Por neve nuk kemi biseduar për Esat Pasha Toptanin. Më vonë në një ekspozit kam takuar Gjergj Gogën. Sekretarin Esat? Po, i cili më premtoi se do më jepte një rekomandim për kursin. Si e keni njohur zotin Goga? Rastësisht. Vërtet rastësisht? Po, zoti kryetar, po rasti është mbreti i botës. Edhe po rasti qoj për të bler këtë revolver. Kisha nevojën e një arme për të mbrojtur. E mbani djetim e vetë? Po. Po kjo du të jetë bezdi se është tepër e madhe. Ka njërës në Paris që e mbani edhe më të madhe. Keni pranuar se keni yrë disa erë në Kontinental. Po ju tha, zoti kryetar, doje takoja Gjergj Gogën. Jo, i pandehur. Ju deshe të takonit e satin. As pak, zoti prokuror. Ashtu si kënaqesh duke parë një lule të këndshme, po ashtu njeriu i shmangit takimit të njerëzve të neveritshëm. E, përse nuk u shmangët kur e patë më 13 qershor? S'mundesha. Esat Pasha heste nga dalë me fodullak. Me ta pare tër historia e Shqipëris mu përshkrua në mëndjen time. Mu kujtuan mizorit e ti në Shqipëri. Ledzova mbi balin e ti fatkeqësi të vendit tim dhe umbusha i tepër, sa nxora revolverin dhe shtiva mbi tradhëtarin. Edhe njëherë protestoj, zoti kryetar. I pandehuri duhet të mos e përdorë termin tradhëtar. Nuk kemi as edhe një provë të dukshme që këtë term të jetë i saktë. Dëgjoni, pandehur. Si urdhëron, po e saktësoj. Lexova mbi ballin e tij fatkeqësitë e vendit tim dhe u mbusha aq tepër sa nxora revolverin dhe shtiva mbi krye tradhtarit. Protestoj! Qetësi, qetësi. Pandehur, është në interes të mbrojtjes tuaj të mos tregojni kokë fort. Unë protestoj për këtë rrugë që mundohen t'im ponojnë gjyqit, zoti kryetar. Protestoj! Qetësoni, zoti prokuror, qetësoni. Duhet të kujtoj i pandehur se epitetet të tila për shkilqesin e ti e sa të pash Toptanin, nuk t'inglojnë në mije në vesh të francezve. Të cilve francez, zoti kryetar? Ka francez dhe francez. Mas më në prist! E sa ti ishte mik i Francës? Dhe për shëpimet të rëndësishme Franca kategoruar me kryqin e matë të legionit të nderit. Jo në kota të Franca e mbanë të mësafir, në gjirin e saj. Jo njëherë Franca është bërstrem nga tarve që kanë bërë poshtërsirën në vendet e tyre. Dhe kjo nuk e ndëron Francën tonë, zoti kryetar. Franca ka besuar shumë njerëzve që nuk e meritojnë besimin e saj. Avokat, zoti de Monzi, unë nuk bëgjë tjetërve se vë në duke e faktet të pak undëshushme. Faktet pa kundështushme, po jo si edhe unë, zoti kryetar. Zoti de Monzi, po si do mos i pandehuri, duhet ta di mirë se gjesti i ti, vrasja e kryetarit qeverisë shqiptare, sa të pashtoptanit, edhe pse shqiptarët mund ta urrejnë,
E kryur në mes të Parisit kjo vrasje i revolton francezët. Mund ju siguroj se unë dhe gruaja ime, francezë, që të dy nuk kemi as pak të revoltuar. Zoti avokat, francezët! Qetësi, qetësi, po këtu nuk është fjala për francezët. Po asishit vetë ju, francezët, që i pret kokën mbretit tuaj Luigi të 16, se popujt e urrejnë tiranin. Ligjet tuaja mund të më dënojnë. Por Parisi, i mira barikatave të vegjilis, Parisi i komunarve, dhe gjithë popli juaj me traditat të bukura, me aprovon, dhe me siguri do të përgra. Protestoj, do t'i kretar! Charles de la Pre, vjeç, 55, profesioni, kryer garson restorantin Tuileri. Ngrini dorën lartë dhe betoni se do thoni këtu të vërtetën dhe vetëm të vërtetën. Betohem. E njihni të panevri? Po, për afro 10 ditëresh kanë ngrënë në restorantin tonë. Që dinit në thoni për të? Kam përshtypjen e njëri u të regullë. Nuk kam kuo kur për shërbimin tonë. Çdo ditë në restorant kërkon dhe gazetat të cilat i lexonte deri sa vinte porosia. Nga në njëherë lexonte edhe duke ngrënë. Personeli shërbimi thonë se edhe në dhomë lexonte deri vonë. Me lejoni? Ditën e krimit. A erdhi në restorantin tuaj i pandehuri? Po, zotni, erdhi. Ishte i shqetësuar? Nuk votëre gjë? Nuk vurare. A, vetëm se nuk kërkoj gazetat si zakonisht. A komunikoj me ndoj njeri gjatë drekës? Nuk më kujtohet. Më duket se jo. Nuk pat në një gjëtë jashtë zakonshme në gjepat e ti? Për shembull pranin e ndoj një revolveri. Nuk më ranë sy. Tani edhe një pyetje tjetër. Në çore hante zakonisht drekën i pandehuri? Ishte mjaft i përpikt. Në restorant uli puntualisht në orën 13:30. Po në datën 13 qershor? A dit a ju e prishi zakonit ti. U paraqit në orën 12 dhe kërkoj t'i shërbenin shpejt, prandaj dhe ne i servirën pjatat një herësh. Nga restoranti u largua në orën 12:30 minuta. Qartë, i falënderit. Dëshmia e zotit de la Pre përvon qartë qëllimin që atë dit i kështë vënë vetës i pandehuri. Të hash drekën zakonisht në orën 13:30. Dhe ditën e krimit të aprishësh këtë regull, e nderuar a juri mund të kuptoj vetë. Ka që kisha? I pandehur? I pandehur, ju të reqim vëreti. Duhet jeni kujdesëm kur pyetën dëshmitarët. Më fali, për po i lutesh avokatit tim, të më gjenë në kodin tuaj penal, se sa mund të dënohë një njëri që prishka zakonin e ti në ngërenin e drekës. Ju, zoti avokat, keni pyetje për dëshmitarin? Jo, asgjë, nuk ka nevojë. Me gjitha të ndojnë pyetje mund t'i dretoni dëshmitarit që ka sjell tu pale akuzës. Duhet pa tjetër? Të paktën për mirë sielje, për mundimin e dëshmitarit. Po mirë, po pyes atëre. A gatuani në restorantin tuaj supë me midhje? Jo, zotëmi. I faleminderit. Kaç kisha? Jeni i lirë, zoti de la Pre. Tjetëri. Elis Dufour. Emri. Elis Dufour. Shkurt më thonë Lizeta. Vjeç? 28. Profesion? Pa profesion.
Ngrini dorën lartë betonin se do thoni këtu të vërtetën dhe vetëm të vërtetën. Betohem. Ju keni qenë e pranishme në momentin e vrasjes. Po. Kam qenë. Dinit në thoni për të gjë? Vrasësi duhet dënuar me vdekje. Di që Esat Pasha ishte një burr, trim, bujar, ishte një njëri... Nuk ka nevojë për epitete. Ne duam fakte. Që të provojmë të thënat e të pandehurit Rustemi se viktima ti ju çfaq rastësisht. Apo pretendimet e palës akuzës që Rustemi ishte i përgatitur për të vrasi. Zote kryetar, me lejoni ta marr vetë me pyetjen së njëshën. Mademoiselle, ju dolët nga hoteli së bashku me General Toptanin. Po. Na e përshkruani këtë. Ishim të tre. Unë, Generali dhe nipi i tij Xhemil Beu. Generalin e ndali në hyrje një gazetar. Unë edhe Xhemili shkuam drejt veturës. U futëm qet-qet në vetur kur pa pritmas dëgjuam dy krisma. Pau, pau! U thira më lurim. Nuk ka rënsi, mademoiselle, nuk ka rënsi. Gjatë ecjes drejt veturës, e vut drejt pandehurin? E vurare. Ku ishte ai? Ai fshihej prapa kolonave. E pat mirë. A ishte ky i pandehuri? Apo ndonjëri tjetër? Jo, jo. Ky ishte. Me sy të egër që shikon nga drejt hyrjes së hotelit ku ndodhej Esat Pasha. Duke gjatë Esat Pasha. Esat Pasha? Duhet të them se po të dukej. Atëherë versioni që ngre këtu i pandehuri se ju ngjallu rreth ja sapo e pashtë i drejt. Kurse po të mos dukej, do me thënë se i pandehuri e priste. Nuk duke i pandehuri e priste. Pra, a ishte përgatitur. Priste viktimën e ti. I falënderit, mademoiselle. Nuk kam pyetje tjetër. Po e vazhdoju në aty ku e la zoti prokuror. Zënjosh, ju jeni një vajzë me sy të bukur dhe të vëmendshëm. Dukeni që keni kulturë, keni lexuar dhe libra me kriminal, keni parë edhe ndonjë film. Pra, i pandehuri ishte fshehur mbrapa kolonave. Po. Me sy të egër. Dhe me dorën në xhep. A me dorën në xhep? E kishte nxjerrë revolverin? Ishte e gati në të nxjerrë. Zënjosh, jeni e sigurt se mbas ai nuk do të nxjerrte revolverin? Jo, jo. Revolverin, unë një mirë vrasësit. Nuk kam dyshim, jo. Do më thënë, ju ishi dhe sigur se mbas pak a i dike do të vriste. Shumë e sigurt. Edhe unë nuk gaboj kollaj. E si mund gaboni ju, zonjush? Unë i qmoj së te për mi. E këmë do vriste a i? E sa të pashën? Këtë tjetër? A, do më thënë, ju e nuatët fatkejsin. Unë kam nuhatje të hodhë. Naturisht, zonjush, naturisht. Vetëm një manë nuk e vere e këtë gjë. Tani edhe disa pyetjet të tjera. Në që marrë dhe në keni qenë me të vrarin? Unë isha Mikesh e ti. Mikesh? Si Mikesh? Zoti kryetar, të hosire në ti me janë të tepërta. Zoti avokat, me kujdesi lutëm. Edhe ju zunjësh, me kujdesi lutëm, me Paul Sira. Paulo Sira, unë isha dashnore ti prej kohësh. E sa pasha ishte i martuar, kishte një grua me kuror. Ju, e dinit këtë? E dija. Pa i vetë, e dinte? Urdroni? Më fali, më fali zonjush. Ndoshta pyetja ime duket pak arrogante, por ju e doni thjesht për interes apo dashuri zemrash? Dashuria ime për të ishte një dashuri e pastër, edhe pa asnjë interes. Me çfarë dhura jetoni ju zonjush? Përdroni? Me se jetoni. Kështu, thjesht.
Si të vi, pastaj unë nuk shpenzoj shumë. O pak që shpenzoni, ku i merni? Natyrisht nuk i vjet. Natyrisht nuk i vjet. Her pasere mi jepte ndonjë ndim të vogël, generali. Generali? Generali. Kur e kuptuat se ky vrasës, po përgatitej të vriste generalin tuaj, nuk u shqetësuat? Si u futët qetë në veturë dhe bevas, pa prit mas dëgjua dy krisma? Unë nuk po ju kuptoj juve tani. E që të kuptoni ju? Ju pat një njeri që po shërngon e vendet, që po nxiri si të flak, që po bëj gati të vriste generalin dhe pa dyshim, do të vriste esatin tuaj të dashur dhe nuk dhe të alarmin. Pralla, zënjush. Ua? Pralla? Po, në mos pralla, libra dhe filma. Ju nuk e keni parë fare pandehurin. Unë e kam parë atë, po unë e urej atë. E si të mos e urejni, zënjush. A ju hoqi tort nga goja? Zënjush. Tjetëri? Shkaqësia e ti, general Saraj, ish krye komandant i forcave franceze në frontin e lindjes, ka shprehur dëshirën të bëjë një deklarat. Dhroni, zoti general. Ne ushtarakët kemi humbur një bashk luftëtar me meritat shquara. Dhe vetë Franca jonë ka humbur me Esat Toptanin një nga aleatët më të vyër dhe më besnik në Balkan. E kishim në mes tonë, nuk ditëm të mbrojmë. Dhe për të lehtësuar këtë faj që na peshon mizorisht mbi supe, le ta mbrojmë tani këtu. Dua të deklaroj hapur se ky gjyq ka marrë një drejtim të gabuar, të cilin rendet pas një fakti a shenjëze prej nga nuk nxjerrim hiç gjë. Kështu i japim rast gojtarëve të sprovuar të bëjnë akrobacira polilogjike, të na sjellin e përdredhin dhe të na lënë po aty ku nisëm. Gjithë shka ndodhi duket qartë që është një krim politik dhe nuk ka asnjë provë që të na bëj të besojmë se vrasës i Rustemi ka zbatuar vullnetin e popullit. Veç të tëra provat thonë se kjo vrasje kishë për qëllim turbulirat dhe duke u kryer në dyert e konferencës paqes deshtë të turbulon të punimet e saj, në të cilat kufijt dhe territoret e Shqipërisë zun aq vend dhe krijuan aq debate. Ne generalet e ushtrisë së lavdishme të Francës kërkojmë me këmbngulje vdekjen e fajtorit. Çdo diskutim për vendim tjetër fyen krenarin ton të panjohur në fushat e betejave. Ftoj gjyqin të transformohet në një gjyq opinionesh, ku jam i bindur se do të fitoj general Toptani. Më besoni, shqyqësi, është një gjyq të përvështirë. Më duku thjeshtë, por dole mjafti komplikuar. Dje për këtë gjyq më pyti shkëllqësi e ti, ministri jashtëm. Zotit Drioni plasin e dorë. A i tani ka filluar të duket fare i hutuar. Vetëm i hutuar? Apo derit e ka i trokasin opinionet nga lartë? Nuk e di. Veç ka filluar të tregohet shurët për trokitjet e mija. Mos do që shpëtoj faqin e ti? Ky shqiptar duhet dënuar. Ka të bëj me prestigjin tonë. Mirë miq të tanë po t'i linim këshu në goditjet e plumave. Shkëlqesi, unë kërkoj ndihmën tuaj. Shkëlqesi, ata shqiptarët erdhën përsëri. Duan pa tjetër të takohen me ju. Drejtojni, le të vinë. Jemi shqiptarë,
Unë jam Sotir Vreshtari, emigrant në Toronto të Kanadas. Shokët e mi janë Koti Qeramigji, vjen nga Shqipëria, dhe Spiro Lefteri, emigrant në Shtetet e Bashkuara. Urdhrani, që ka sjellë në Francë? Kemi ardhur të gjendemi e të mbrojmë Avni Rustemin. E keni të afërmin tuaj? Deri më sot, zoti prokurori përgjithshëm, nuk e njihni fare. Tanina është bërë shumë i afërm. Aq sa mund të bëhet i afërm njeriu që shpëton nenën nga kafshimi i gjarpit. Prandaj jemi mbledhur po mbledhemi çdo ditë më shumë bashkpatriot nga dheu e nga mërgimi. Na e lironi djalin ton, zotëri. A i ka dhënuar truallin tonë. Ka përbuzur ligje tona, popullin tonë. Popullin. Popullin thjesht do t'na e kishtë e liruar me kohë, more zotëri. Ata e njohi mirëne, po ja që kjo nuk qenë ka në dorë në ti. Me sa diun ati po i bëjt gjyqë. A i ka vrar një njeri këtu, tek ne. A i që u vra plumbin e kishtë halal. Po ku t'a vristin? Eri sa ju e mbanit këtu? Këtë do t'a venos gjyqë. Fajti i zdo ngellet pa më shkuar. Ata do t'a gjykoj populli unë, zotëri. Fajet apo meritat, do t'ja ngarkoj vetëm ai. A herë shkoni në vendin tuaj. Jo pa marrë me vetë Avni Rustemin. Pritja mori fond. Unë zituat, zoti prokurori përgjithshëm. Me ndohuni më mirë. Çfarë? Shantazh? Ti kërcenon? Ju kujtoni se prokurorin e përgjithshëm të Republikës Franceze mund të detyroni me anë frikës? Po, zotëri. Me frikën e turpit. Drejt Parisit, çdo ditë vërshonin e vërshonin letrat e telegramet. I drejtoheshin parlamentit të Francës, vetë kryeministrit, ministrit të drejtësisë dhe prokurorisë franceze. Ja një fotokopje e një telegrami dërguar nga Shqipëria. Ne, nëna gratë reja, bia të vlorës të Shqipëris, i lutemi drejtësisë lartë të jurisë franceze, të ketë mirësim të marë parasysh dëshirën tonë të flakt, për të parë të lira Avni Rustemin, i cili duke dashur të çlirojat dheun e tij nga despotizmi, vrau e sa toptanin dhe shpëtoj Shqipërin ton nga reziku që i kërcënoj. Të nderuar gjyqtar, të mbledhur në një miting të madh popullor, sot me 28 nëntor 1920, ne banorët e Prizrenit, ashtu si të marë Kosovës e gjithë Shqipëris, duke kremtuar ditën e shenuar të flamurit ton kombëtar, përshëndesim me gjithë zëmër veprën fort të lapdrushme të Avni Rustemit, që zhduku nga paqja e dheut kryetradhtarin e rryer Esat Pasha Toptani, që i patësjell vetë shkobe vaj tokës sonë arbrore. Në dorën fatlume të ekzekutusit ishte mbledhur dhe shpërtheu gjithë urrejtja, zëmrimi, etja jonë për hakmarje. Ndërsheku i shqiptarje ka denuar me vdekje tradhtin dhe trimat i ka puthur në balë. Kemi besim të plotë, përsa i takon djetë drejtësis me të cilat janë fërmëzuar gjyqtarët francezë dhe presim e padurim vendimin për lirimin e birit ton të dashur. Vazhdojnë në shkrimet. Me lejoni, zote kryetar, të shpreh edhe njëherë protestën time. Për disa element të procedurës. Leximi i telegrameve është pa vend dhe devijon thelbin e gjyqit. As pak, zoti Blak Laskë. Telegramet i drejtojnë juristë gjyqësore dhe ne jemi të detyruar t'i lexojmë. Kërkoj të pezullohet leximi i telegrameve, për shkak të kohës që humbasim leximin e tyre. Edhe sa telegrame janë pa u lexuar? 2872 telegrame. Çfarë palëmbrojtjes? Të lexojnë një për një. Kërkesa e palës akuzuese pranohet. Pezullojmë leximin e telegramës. Kërkoj fjalën. Urdhëroni, zoti avokat. Duhet i drejtoj disa pyetje sekretarisë. Po ju dëgjojmë. Sa telegrama janë në favor të Esat Pashës? 19. Sa mbeten kështu në favor të Avni Rustemit? 2853. Që nga adresohen? Shumica nga qytetet e Shqipërisë. Pastaj nga Franca, Shtetet e Bashkuara, Gjermania, Rumania, Italia, Argentina, Australia e tjerë. Ju faleminderit. Zoti Rustemi, me gjithë punën e madhe që keni hapur telegrafistëve dhe postierëve të Parisit,
Së pak o simpatinë e tyre keni fituar, për gëzime. Shumë persona këtu në gjyqë, edhe unë vetë, ua kemi zili. Ka që kisha? Vazhdojmë me dëgjimin e dëshmitarëve. Pal terka! Emri? Pal Terka. Vjeç? 52. Profesion? Minister i jashtëm në qeverinë e Esat Pash Toptanit. Ngrini dorën lartë dhe betoni se do thoni këtu të vërtetën dhe vetëm të vërtetën. Betohem. E njihni të pandehurin? E shoh për herë të parë. Pra, ju nuk keni qenë i pranishëm në momentin e vrasjes? Jo. Unë isha lartë në zyrën time. Dëgjova vetëm dy krisme, më pas më njoftuan se Esat Beu vdiq. Zbrita bashkë me të tjerët, e pashë se për fatë keqë, kjo ishte vërtet. A ju pati vënë në DNI ndjeri për ndonjë rrezik që kërcënonte? Ndonjë gjë konkrete nuk më ka thënë. Por di që ai ruhej mirë, dhe ne që ishim rreth tij e ruanim. A, bukur e pas keni ruetur më 13 qershor. Kërkoj fjalën. Zotin Minister, çfarë piksinimesh kishte qeveria juaj në lëmin ndërkombëtar? Ne kërkonim pavarësinë e Shqipërisë këtu në konferencën e paqes. Qeveria jonë luftonte për interesat e atdheut. Kaq që vështirë që në kam mbrojtja interesave të dheut tuaj. Shumë e vështirë. Kjo kërkon një angazhim diplomatik të për të zgjuar dhe elastik. Esat Beu i kishte këtë cilësi. A i ishte një figurë shquar. E shquar për postërsit e ti. I pandehur, ju të rejqin vëretje. A i kishte marrë mbi shpatulla detyrat më dha. Por nuk kuptoj sa duhet. Se ne, zoti prokuror, jemi një popull pa kultur, i pa ditur dhe si thuash i trash, jemi një popull... Je shqiptar, more. Je shqiptar, more i paturpshëm! I pandehur? Zoti kryetar, me gjithë respektin që kam për gjyqin do të flasë. Nuk e lejoj të faqezi që të shpif! I pandehur? I vetë quaj të rriministër, do në të hedhë bakë mbi virtytet e popullit tim! Nuk e lejoj! Për kundra zi, nuk e lejoj unatër! Për çfarë kulturë pretendon ai? S'ka kulturë në botë që të justifikoj robrim. Nuk ka kulturë që të pranoj shitjen e territorit të vendit si angazhim diplomatik, si politik të hollë, elastike. Ajo është tërthi, tërthi, fund dhe kryet, tërthi. Ju shqiptarët që në keni gjakë në zetë, lërëni dëshmitarin të flasë normalishtë. Do t'u ajapim edhe juve fjallën. Zoti prokuror, ju lutëm. Vazhdoni mendimin, zoti minister. Përse të flasë? Po ja, këtu në gjyqë, me deklarata, me telegrame dhe me manovrime pretendohet të hidhet baltë mbi figurën e shkëlqesisë të ti. Letë ju dëgjojmë juve, një shqiptar, si e çmoni atë, dhe sa hidhërim ka shkaktuar vrasja e ti kriminal. A i ishte një burë shteti i rrallë. Për këtë nuk kam asnjë dyshim. Asun. Si thatë? Jo, që të tilë si Esati janë të rrallë, për këtë asun s'kam asnjë dyshim. Zoti kryetar! Vazhdoni, zoti dëshmitar. Vrasje e ti ka njallur zi nga të kateranët. Edhe të gjithë presin vdekjen e fajtorit kriminell. Esat Toptani respekton të fqinësin e mirë. Parlamenti Jugoslavë mbajti zi për të. Tri ditë flamuri u ngrit në gjysmë shtiz në një sër krahina shkundodhe në partë e sërbe. Në Dibër për shembull.
Shumë qarqe politike ndërkombëtare vajtuan humbjen e tij dhe shpallën ditëzije. Grua së të ndjerit e sot pasha këtu në Paris, i çfaqin ngushëllimit e tyre shumë personalitete të shquara, e midis të tjera dhe kryeministri Venizelos, ministri jashtëm italian, edhe ai francez. Ju faleminderit, ju lutem. Dëshironi të thoni ju i Pandeu. E shoqë me zi po ju mban vendi. Po se desha ta falenderoj edhe unë dëshmitari. Po ta falenderoj, sidomos për këto njoftimet e fundit. A keni më dyshime, zotëri antar të jurist? Po ka turp më të madh për njeriun, se Sarasi kur vdekja e tij gëzon tër vendin që e lindi dhe zin jam bani huaj? Unë nuk e di si ndodh gjetiu, por tek ne, të gjithë tradhtarët që i dënon dora e popullit, ne i bajtojnë të huaj. Dëshmi më e sakt për tradhtin, unë nuk besoj se jetë. Megjithatë, i Pandeu, këto janë fjalë, vetëm fjalë. Ju do ta mbështesni akuzën tuaj mbi fakte konkrete. Doni fakte konkrete? Po ju jap një sa për fillim. Pyeteni, ju lutem, dëshmitarin, a ka dini mbi marrveshjen e Esatit me qeverinë serbe? Marrveshje? Përse? Për Shqipërinë. Për cilën marrveshje bëhet fjalë? Si shduket që kanë shumë. Është nënshkruar një marrveshje si pas e cilës. Një, Esat Pasha do tjetë në kratë mbretërisë e Serbisë. Dë, qeveria serbe do të përkra ardhin e Esatit sundimtar në Shqipëri. Tre, e fundit dhe më skandalozja, pas vdekjes e Esatit, të drejtat mbi Shqipërin i merë në dorë mbretëria serbo-kroato-slovene. Përgjigjuni, zoti ministër. Nuk është ta më mashtu. Me 12 qërëshorë, një ditë për para se ta vrisja gjarëpërin, këtë marveshje e pashtë të publikuar në dy gazeta, në Kurier de Genève dhe në Il Tempo. Ja ku janë. Këto në do t'ja japim juris si provë materiale. I takon gjyqit interesohet për originalin. Si që shikoni, zotri, ky ishte fakti parë konkretë. A mund të largohem? Keni akoma pyetje? Kam shumë, zoti kryetar. Zoti kryetar. Qetësoni, zoti dëshmitar. Qetësoni. Ky njeri është akoma i rrezikshëm. Po kjo është skandaloz. Ky njeri më ndjell frikë. E pse? Unë jam në mes të policëve. Revolverin e kam larg. Pastaj juve ju mbron ligji. I Pandeu, ironia juaj është e padurueshme. Zoti kryetar. Pushoni. I Pandeu, ju hiqet e drejta fjalës. Shpresoj që të më jepni së paku mua fjalën. Urdhëroni, zoti avokat. Ju jeni ministër. Ministri i Qeverisë Shqiptare. Po. Dim që kryeqyteti i Shqipërisë është Tirana. Këtu, unë kam një ardhë planimetrike të zmadhuar të qytetit të Tiranës. Ku i ka zyrat ministria juaj? Nuk i ka këtu, i ka në Selanik. Selanik? Selaniku nuk është në Shqipëri dhe rrjedhimisht nuk mund të jetë kryeqyteti një vendi tjetër. Po përse nuk shkoni në Shqipëri ju? Nuk ju pranojnë, nuk ju pranojnë. Është ministrin ju? Ministri i jashtëm. Po përse i jashtëm, me që Shqipëria ju ka lënë jashtë? Zoti kryetar! Nuk kam marrë zoti kryetar, jepsen! A nuk ju duket, zoti kryetar, se po ushtrohet presion mbi dëshmitarin? Përderi saj, nuk ka qenë i pranishëm. Atëre, përse në i solët tu në gjyqë dëshmitarin? Jo, çdo gjë mund të trajtohet në gjyqë, zoti avokat, por vetëm ato që kanë të bëjnë me krimin. Dhe me kriminele të nderuar. Mateni fjalet se do të përgjigjeni, zoti avokat. Do të përgjigjem, zoti prokuror. Mund të largoheni ju. Zoti kryetar, po të më lejoni edhe pak dëshmitarin,
Po ti përvoja se ashtu si ky, ministër i jashtëm, edhe sa Pasha ishte një kryeministër i jashtëm, nga ta njerës që atë dheu i le jashtë të kësti. Jashtë faqeve të lavdishme të historisti. Tjetër. Maurice Benoit. Emri? Maurice Benoit, 22 vjeç, ushtar invalid, pa pension. Ngrini dorën lart dhe betoni se do thoni këtu të vërtetën dhe vetëm të vërtetën. Betojmë. Ju keni kërkuar të dëshmoni vetë në gjyqë, i pathiru, apo ja? Exakt. E kam njohur General Esat Pasha gjatë luftës në Maqedoni. Ky ishte një tiran oriental me uniform turke. Kam përshtypjen se nuk merra kosej shumë për Shqipërinë. Në kokë mbante fesin e Turqisë, po mendja i punonte për ata shtete që e paguonin. T'ju them të drejtën, ne kishim frikë se mos na godiste që pas. Po po, komanda jonë e mbante me lajka. Qëllimi ishte i qartë. Borgjezia franceze donte të kishte njeriu në saj në brigjet e Adriatikut. E përse i tregoni të gjitha këto? Po a nuk më detyrua të betoj? A nuk më thatë se doni të vërtetën dhe vetëm të vërtetën? Unë e njohë Esatin. Edhe i besoj plotësisht dëmet që i ka shkaktuar i vendit vetë. Prandaj edhe unë e urrej Esatin. Sepse ne, njerëzit e thjesht, francez, na revolton të tradhtia ndaj atë veut. Po ju, ju të qeni në të mes. Këtu është fjala për një kom tjetër. Unë nuk mund ta kuptoj se që mund ta shtyj një qytetar francez të flasë kështu. Zoti prokuror. Zoti kryetar, po lejohen shpifje për viktimën. Shpifje që rrjedhin nga një frym liberale ndaj krimit, nga një qëndrim mëshirues ndaj pandehurit. Zoti prokuror. Unë, zoti prokuror, nuk e njoh fare të pandehurit. Edhe nuk më dhimë se t'ai. Unë jam ushtar francez. Më dhimë se drejtësia franceze. Prandaj dola që t'andimoj atë. Që të mos bëj gabimin e turpshëm. Të dënoj si kriminel një njeri që në të vërtet është hero. Respektet e mija. Dëshmitari i fundit është një dëshmitar i ardhur nga Shqipëria, Xhapo Idrizi. Xhapo! Avni mor vëllai i Xhapos. Mi qenë ke rritur o trimi gjafës. Që forës të madhe në ke futur një gjakë, more vlajën. Me erdhe. Te erdha. Po nuk të kam ardhur i vetëm. Jemi shumë shokë. E morëm të rrugë të largët se nga dridhe i zemra për ty. Si e avni? Theoni këtej, zoti dëshmitar. Nuk duhet komunikoni me të pandehurin. Urdhra. Nuk duhet të shikoni nga i pandehurin. Po unë për të parë këtë kam kaptuar dete dhe male, more mik. Gjyqi ka rregullat e ti. Emrin? Xhafo Idrizi, më thonë. Vjeç? 24. Profesion? Që profesion? Që ban kam qene, buj kam qene.
Ngrini dorën lartë dhe betoni se do thoni këtu të vërtetën dhe vetëm të vërtetën. Betohem për flamur. Ju keni kërkuar të dëshmoni vetë në gjyqë. Qëfar do të dëshmoni? Unë do të dëshmoj se vi që largë nga Shqipëria. Do të dëshmoj se kur muar vesh që ky tri e rozoj përdeja të qenë pashane toptanëve, ata dhe u si kur u qlirua nga i gjarë për që i kishtë e pështilë të trupi. Se qështë avniu për ne këte tregojnë këngën. E unë do të dëshmoj se këti avni Rustemi sot i këndon Lipohova, i këndon Shkodra, Mizeqeja, Devolli, Kosova, i këndon në Vlorë. Avni morë vëllaj Gjafës, mbase nuk e ke marrëveshë se ke qenë mbyllur, e qlirua Vlorën avni, e bashkuam me tërë Shqipërim. Ju lumë pushka Gjafo. Dhe tani ti mbavu si që e bajtu. Si burra! Shpëndov këtu, zoti kryetar! Nga shtëpia i ke fare mirë, të gjithë presi lirimi... Kjo është rregullimi plot! Unë e di... Ju po mateni të na i dënoni trimin. Po nuk është fari ky mor zotëri. Ta kisha për para tradhëtarin dhe unë do t'a vrisja. Po, po, do t'a vrisja. Me tradhëtar dhe u kemi thënë. Plumbi nga pas do unë ditë, kudoj që të futeni. Ka që kisha avli. Bahu ti se dhe ne nuk të lëmë. Barova, zotëri. Japim fjallëm për të shprehur pretensën prokurorit zotit Blak Laskë. Nuk mund të ri pa shfaqur indignatën ti me të thellë për skenat të tila vulgare, si kjo që pam. Me gjitha të shprejt bindjen, se juria e përbërë nga antarë të matur dhe me horizontat të mirushëm. Do të di të flaktutje për shtypjen sentimentale për këto skenza banale të një patriotizmi pa fre. Dhe pa dyshim, do të vim në një mëndje se ne këto dit asistuam në seanca gjyqësore të drejtuara me pjekurit të rallë nga zotit Drion, të cilit i lutëm të me lejojt i shfaqë konsideratën time të lartë. Pas dëgjimit të plot të 24 dëshmitarve, jam i lumtur zotërin që teza ime e vrasjes me paramendim u vërtetua tërësisht. Të gjitha argumentat e të pandehurit nuk bënin gjë tjetër, veç se në mënyrë të mjerë i shmangeshin fakteve dhe i drejtoheshin ndjenjave, shpjegimeve të tia gjoja në emër të patriotizmit. Por si mund të justifikohet ai? A mund t'i bëj bisht faktit se i vetmi njëri me të cilin deshejt e njëhe ishte rastësisht sekretari i generalit, i armiku të ti? Po që rastësisht zori vendbanim pran kontinentalit ku banonte viktima e ti. Po prishja e orarit të ngërënjës së drekës. Edhe kjo rastësisht? Përse të mos e kish prishur qofte dhe njëherë me parë? Rastësi qenë ka zotërin, të predhesh me një revolver të tilë të rëndë në gjepë, të fshihesh me minutat të tëra prapa kolonave, dhe pastaj të dalësh e të qelosh mbi viktimën. Jo! Nuk ka më dyshim. Paramendimi plotë, dhe si rezultati këti angazhimi kriminal u vrasat pashtoptani. Mik i nderuar i Francës, i njohur për trimërinë dhe larkëpamësinë e tij diplomatike,
Por le të lëmë një anë meritat e Esatit ashtu siç do të lëmë një anë edhe mëkatet që i numërohen. U vra një njeri, zotrinj. U kurie një krim. Ja, kriminele. Përse e bërja këtë? Në emër të kujt? Në emër të popullit të ti. Argument që sharak, që nuk mund t'i zbut kur se si ligjet tona. Franca nuk është një arenë mbyllur, ku duhet përfundojnë grindjet e tyre të huajt. Por një tokë lirë, ku ka të drejtë të strehohet, cili do që ka kërkuar sre. Zotëri, duke u mbështetur në provat e vyera që dolën gjatë procesit gjyqësor, unë në emër të akuzës kërkoj që i pandehur i Avni Rustemi të dënohet me vdekje. Urdhëroni ju, zoti dëmonzi. Ju jepet fjala e fundit e mbrojtjes tuaj. Zotërinj gjyqtar, ju keni përgjegjësinë e madhe morale t'i jepni një vendim që ka peshën dhe përmasat për tyrë këtë tutje një histori. A mund të gjykojmë ka që si përfaqësisht? Me nene terminologi kriminalistike të gatitura për rastit e përditshëm të rrugëve të Parisit, pra, a mund të gjykojmë kështu një popull? Ka, po nuk ka të drejtë, pasi ka kryer ekzekutimin e tradhtarit vetë? Nuk është thjesht, zotrin, nuk është thjesht. Këto një gjysh, këtë ngjarje munduan të afusin në kanalet e krimit politik. Krim politik? Ja. Ky është akt pasional, sepse nuk ka pasion më të shenjtë se dashuria për atë dheun. Zoti Rustemi, me lërgë pamësin e ti parashikoj se ky do t'ishte gjyqi Esat Pashës. Ju e patë gjithë se si do li Esati nga ky gjyqë. Nuk do rikëtu dhe të përsërisa se dhe një për t'ju rikëthyër vështërimi në mishëm tim në ti moral, politik dhe shpirtëror. Ky gjyqë, vërtet e të nëja të me vdekje, dhe da njës të angele të gjithë të dërvese të falenderojmë, zotin Rustemi, që kreu që më parë ekzekutimin e ti dhe le të shkojmë e të shlodhemi. Por jo, duhet të zidhim qështjen me paramendim pa paramendim, ne një aqë dhe ne një kaqë. Këto kalepen nuk bëjnë për të rasë gjysor, zotrinjë. Të pandehurin e fyejnë duke të ruar të mbrojt nga gjera kaqë të parëndësishme. Me gjithate, a ju mbrojt bukur dhe plot logikë. Gëlltiti fyerin dhe tha, asë këtu nuk keni si të mëzini dhe nuk la asë një shtekë. E ka vrarë rastësisht. Më shkojmë. Por unë jam francez, zotërinjë, si dhe ju. Rolit kundër ta, po mekanizma të të njëti gjyqë francez, jemi. Po galoj për pak qaste në anën tuaj, dhe nuk do t'i besoj klientit ti. Ja të shmoj zgjuarësin me cilë në mbrojt, por do të pranoj variantin tuaj. Dakord. E ka vrarë me paramendim. E ka thurur të plan që në të dhe. Erdi e vrau, dorzoj revolverin dhe u paraqit në gjyqë. Po përse e bëri e këte zëtërin? Përse? Kjo është trimëri. Kjo është kurajo. Kjo është të forcë. Tërë këta qinë dhe mira shqiptarë, që sot janë ngritu në këmë për fatin avniut. A nuk mund të organizoni vrasin që më parë dhe të shpëtonin ekzekutorin? Kolla i fare. Këto ndodhi çdo ditë në Romë, Paris, Londër, New York, tërë këta qinda dhe mira shqiptarë, që sot janë ngritu në këmë dhe kanë grumbulluar aqa që fonde për të ndimuar
heroin e tyre, ashtu si që ishin të interesuar për zhdukjen e viktimës. A nuk mund t'i grumbulloni këto para që më parë dhe t'ja fusti në gjep një vrasësi me pagesë për t'a kryer të punë? E vrasësës e tilë ne kemi plot. Për para unë dhe nuk i kapim. Neve më kapim Avni Rustemin, që vjen dhe na dorëzohet vetë. Po përse e bërej këte, zotrinj? Përse nuk zjodhi rrugën që thashë? Ja. Sepse ky njeri nuk është vrasës, por dorra akmase e popullit të tij. Arniu nuk mund t'ikte, se pasaj ne nuk do t'merim vesh cili është ky, pasha, i shtrirë këtu në mes rrugëve të Parisit, me gjoksin e mbushur, me dekoratat huaja, dhe me plumba nga vendi ti. Arniu erdhi, më 13 qeshur e vrau fizikisht, qëndroj këtu në gjyq e azgjësoj edhe moralisht. Kështu do të mendonja unë, zotërim, po të isha nanën tuaj. Por unë jam nanën e Avni Rustemit dhe kërkoj me forcë lirimin e ti. Ne të lejmë këta simtar të thjesht, të shkoj dhe të shikoj se si apin dolin atje në vëndin e vetë. Ju i Pandehur, keni dhe ju të drejtën e fjales. Palambrojt se kërkon lirimin, ndërkoj që pala e akuzës kërkon dënimin kapital. Vdekjen tuaj. Kur erdha këtu në Paris, konferenca e paqes merrej me fatet e Shqipërisë, por gazetat nuk shkruanin as edhe një fjalë për Shqipërinë dhe kërkesat e saj. Botoheshin fjalimet e presidentëve të Evropës e të Amerikës gjërë e gjatë. Shqipëria nuk përfillej. Mbase ishin gati të thonin se ajo nuk është vetëm një shprehje gjeografike. Sa po krisi pushka në Vlorë, filluan gazetat. Shqipëria paska të drejtat e saj. Shqipëris po i bie në qafë. Tani gazetarët këtu në gjyq marrin shënime dhe botojnë fjalë për fjalë se ç'them unë për të drejtat e vendit tim, të drejtat të cilat nuk i shpika unë, por që kanë qenë, janë edhe do të jenë. Por ama u deshët kërciste plumbi mbi tradhtinë e mbi komplotet. Na detyrojnë të fitojmë të drejtat me pushkë e pasaj ankohen për se kërcet pushka. Unë jam i lumtur që krismat e armës time u bashkuan me krismat e dyfeqeve të luftëtarve trimat të Vlorës dhe i dëgjoj bota. I dëgjuan fuqitë më dha. Jam i lumtur që këto krisma e prishën paqen e konferencës së paqes dhe detyruan zotrit imperialist që të heqin dorë nga planet që kishin për të vazhduar mëtej kusarin e tokave arbrore. Këtë luft të pa barabartë, ne e fituam. Dhe tani, vendimi që do merë një ju, zotrin gjykatës, nuk e zbe hish këtë fitore. Sa i vendim ka të bëjë thjesht me fatin tim personal. Këtu kërkuan vdekjen time. Unë nuk dua të vdes, por vdekja nuk më tramp. Në qofë se jeta ime, vepra ime ka shërbyer sa do pak, për të gjallruar edhe ca më tepër flakën e krenarisë kombëtare, le të vdes. Nuk ka shërbyer për të shtuar në gjirin e popullit, prushin e urrëties për armiqt, le të vdes. Nëse vepra ime ka shërbyer për të kuptuar se zotrisi Toptani, Agalar, Beler, Pashalar duhen për mbysur dhe se zoti vendi duhet bërë populli fukara,
Populli që s'ka që fligja e me gjitha të i dhimset, zdo pëllëmbe truali shqiptar, letë vdes. Po u bë zoti vendit, vegjelia, e bashkuar rreth një dore të hekur, edhe një mendje të ndritur. Atëherë fuqitë e mëdha, sa do qofshin të mëdha, nuk në marrin dot në përkëmb. Ka Shqipëria aq gjak, sa të mbroj kufijt e saj. Edhe kjo ditë nuk është larkë. Ajo do vi me përpjekje, me luftë. Dhe kjo luftë ka nevoj për luftëtar. Pra, ka nevoj edhe për mua. Ndaj më vjen keqe të vdesë. Zotëri gjykatës, nuk kërkoj mëshirë, kërkoj drejtësi. Juria të rriqet për të marrë vendimin. Opinioni ishte ngritur në këmbë. Në qytetet tona zhvilloheshin mitinje të zjarta popullore. Mitinje të panumërta bëheshin edhe nëpër kolonitë e shqiptarëve të mërguar. Ndërhyrje në favor të bashkëadhetarit të tyre, bënë personalitetet të dëgjuara si artisti me famë botërore Aleksandër Mojsiu, poeti Azdreni, shkrimtari Viktor Eftimiu. Ndërhyrën edhe personalitetet të shquara për parimtar, francezë dhe botëror. Të gjithë u kërkonin autoriteteve franceze të lirohet me njëherë Avni Rustemi. Nën këtë presion, gjukata franceze për të shpëtuar nga diskreditimi u detyrua të vendoste. Zonjo dhe zotrin, trupi gjykus i gjykatës penale të Senejt, pasi dëgjoi i akuzën, pasi mori në pyetje të akuzuarin dhe dëgjoi 24 dëshmitar, analizoi fakte dhe provat materiale, arriti në përfundimin se i akuzuari nuk ka marr hak për interesa thjesht personale. Prandaj, vendosi. Avni Rustemit t'i jepet pafajësia dhe të lihet i lirë. Kushe vra, kushe vra, kushe vra, u erësat pashan, kushe vra, kushe vra, kushe vra, u erësat pashan, Kush jeni ju? Jam shqiptar. Keni ndonjë porosi për mua? Po. Nga populli shqiptar.